të nderuar pjesëmarrës, zonja dhe zotrinj, të nderuara familje të dëshmorëve dhe veteranëve të luftës, të nderuara familje e dëshmorit Feta Sulejmani, mirë se keni ardhur në manifestimin e ditës së shkollës fillore dhe të mesme të ulët Feta Sulejmani në Dragash. Me këtë rast, ftoj drejtorin e shkollës, zoti Flurim Çengaj, ta marrë fjalën. Dashur nxënës, të nderuar mesilluanës, pjesëmarrës në premtimin e ditës së shkollës. I nderuar kryetari i komunës zotëri Bexhe Xhiladini, i nderuari drejtori i arsimit zotëri Zenik Lasniqi, të nderuar familjet e dëshmorëve, e nderuar dhe shumë respektuara familje e dëshmorit Feta Sulejmani, ne kryetari i komunës, drejtori të drejtorive komunale, drejtor shkollas, veteran të arsimit shqip, veteran të luftës, komandant stacionit policor tur zotëri Shaçinuka, dhe varsus të këfori turk asamblejës dhe gjithë të prejshën të tjerë. Kam dhejë dhe knasinës në si drejtori kësa e shkolla të ju përshëndes me këtë përvjetor që është viti 75 për historinë e kësa e shkolla në veçanti dhe për historinë arsimit shqip të komunës sonë në përgjësi. Se pare është deri veçan në faktin se kë shkollë, deri tarë disa herë kanë duar edhe emrin, gjatë periudhës 75 liqare të instimit të saj, për të ardhur në fund merë në përgjësim të saj. Pra kjo shkollë, datën që nga vitin 1928. Kjo shkollë nëntë vjeçare ka objektin e saj që ndronë në shabë në 7 paralet e shkëndarë në për 7 shtatrat e komunës sonë. Ashtu si në gjithë shkolla shqiptare në Kosovë që kanë kaluar në përveçësi të shumta, edhe shkolla jonë ka përjetuar dhunë në represion sistematik nga përshtusi sen, por nuk u dërzua asë njerë. Nuk u dërzua se ishim të bindur se jo vetëm kjo shkollë, por edhe kjo komunë e kjo tokë ka qenë jenë të jenë për herë tonë. Kjo shkollë ka të jenë nga gjiri saj, bitë e tim, që nuk e lanë atëdhejëm të shkretë. Ti sa ishë zanës të kësa shkolla, në moment të vetë vështira, i rokën armët dhe i dorën zotë atëdhejëm. Dhe shambit e shumë për këtë tash, edhe pëndaria ishë zanësit të kësa shkolla tash me dëshmori kombit Feta Sulejmani, që me kënari e mbanë emrin e ti. Emrin e Fetajt nuk e kemi vetëm në këtë shkollë, as vetëm në rast të kësares, por emrin e ti e kemi tashme në libra, në piktur, në këng, në dram, në poezi, emrin e ti se bashku me emrat e dëshmorve të tjerë u shkua përësish në historinë me të rejtë të Kosovës. Të dashur nxënës, ju kur nuk duhet haruar, se sot mesonit e lirë, jetonit e lirë, falgjaku dhe shokve të ti. Guzim me sakrifica vetaut, duhet të nashëbet të gjithve, edhe nxënësve, edhe mesuzve. Jo vetëm si nxitje për punë të ditore të sotme, por edhe si usë refyës dhe motiv për me shumë angazhime të armën. Këtë ja kemi bosh të gjithë atyre që sakrifikuan e të kaluaren dhe të ne të adheu me të armën, të ndëruar të pranishën, lërë që anti ju prindër. Edhe sot para jush e përsërisje si drejtë shkollës së bashku në përshënim arsimor, me vullnetin, dëshirën, dëshurim për arsimin, nuk do të rreshtim se punuari për një mësim sa më kualitativ, duke mos kursyer asgjë nga vetja, në mënyrë që nivelin e mësimdhënës dhe mësimdhënës në këtë shkollë ta ngrisim në nivelin më të lartë. Kjo ditë festive do të humbë të kuptimin e saj, po të mos përmendej edhe kontributi shumë i shkuar i të gjithë pishtarëve të arsimit, atyre që janë në këtë jetë dhe atyre që janë në botën e hapshme. Shkolla Feta Sulejmani nga tradicionalja sot është transferuar në shkollë të reformuar, po aktualisht mësim në ndjekin 502 nxënës të shkëndarë në 38 paralele, me të cilat aktivisht punojnë 22 mësimdhënës duke përfshirë paralel fizike, dashin faqe parë në rrugën e dijes. Ju faleminderit zotë kryetor. Për ta përshëndetur këtë manifestim, ftojmë kryetarin e komunës, zotin Bexhe Xhiladinin. Të nderuar babaj dëshmorit dhe familje e dëshmorit të komit të Feta Sulejmani. Të nderuar kryetari dhe leuçikës, të nderuar familjar të dëshmorëve, të nderuar drejtor komunal dhe kryetari komunës, drejtori arsimit, të nderuar komandant të stacionit policor, të nderuar përfaqësues të kuadrit turk, nderuar drejtori i shkollës fillore Feta Sulejmani, mesimdhënës, prindër, mysafir, media dhe ju të nderuar nxënës të kësaj shkolle. Ju përshëndes përzemërsisht në cilësinë e kryetarit të komunës dhe ju një herë t'ju uroj edhe ditën e shkollës. Ju sot festoni ditën e shkollës duke
shpalluar paranesh rezultatet dhe sukseset e nxënësve që u shkolluan në këtë institucion, pasi morë e që pastaj u bën ekspert në profileve të ndryshme. Nxënës i kësaj shkolle ishte edhe dëshmori i kombit Petasun e Morin, ku me mburje, kënaqëri dhe shumë respekt bën emri shkolla juaj. Fetojnë pa përndirin për një gjatë tërë kohës e okupimit sërë. Ishte djali sjellshëm, i kulturuar, punëtor dhe shumë i edukuar. Ishte patriot dhe i guximshëm. Ai nuk i duronte padrejtësi dhe vujtjet e popullit të okupuar. E dinja se një ditë fetau, këti okupimi do t'i përgjigjet dhe të kundërmijet me pushë në dorë, duke veshur uniformën, duke u bërë ushtar i devotshëm i ushtrisë shkenjtare të Kosovës. Dhe ashtu ndodhi, dhe jetën në front duke luftuar ball për ball kundër armikut shekullor të sërbëve. Ai iku para kohë nga dora gjakatare dhe vrastare serbe për të mos vdekur kurrë. Të dashur nxënës, heronjet nuk vdesin, kurrë. Ata janë çdo herë në mesin tonë, vetëm trupi i tyre pushon i qetë në dhëmën e Kosovës. Dëshmorët nuk duat t'i harrojmë kurrë, dëshmorëve nuk duhet vetëm t'ua përmendin emrin, por duhet që amanitin e tyre t'a qojmë në vend, e për ju nxënës të dashur, amaniti dëshmorëve është që të bëjnë nxënës të shkëlqyeshëm, të sjellshëm, të edukuar, të dëngjoni mësuesin tuaj dhe prindërit tuaj. Një kapitull i veçantë i kësaj shkolle është se në këtë shkollë zhvillohet mësimi me dy gjuhë, ku mësojnë edhe nxënësit e komunitetit dyshimisht, duke treguar kështu standardin e lartë të tolerancës, shtetërimit dhe standardit të ndërsjellë. Të nderuar pjesëmarrës, unë si kryetar i komunës do të kem një kujdes të veçantë për të siguruar mjedis komod pasimues dhe për të ofruar kushtet për një mësimdhënie dhe me sinxhenje bashkëkohore. Mbetem në shpresë se përmes drejtorisë komunale të arsimit do të trajtoni kërkesat dhe shqetësimet tuaja për të rritur dhe forcuar bashkëpunimin tonë. Ne jemi të hapur për ju për të gjerë të rrugur më të mira arsimore. Festofshi shumë për jetor të tjerë me sukseset të reja. Nga di për dëshmore në komit Fetasun e Morin i përjetë që në qoftë kujtimeve të një farën dhe. Faleminderit zotit kryetar. Tani për edhe drejtorin e DKA-s, zotin Zeni Krasniqi për një fjalë rasti. Të dashur nxënës, të nderuar drejtori i shkollës, të nderuar arsimtarë, të respektuar familje Sulejmani. Me lejoni që t'i uroj pazëvërsisht për këtë ditë shënuar, që jo vetëm shënoni përmjetuarin e 75 të shkollës, por përfitoni dëshmorin e Lëvizë Feta Sulejmani, emër që me krenari e mbalë të shkollë. Të përkujtosh përmjetuarin e 75, nuk do thot vetëm të përkujtosh 75 vitet kaluara, por të përkujtosh 75 gjeneratat të tëra, të cilat kanë kaluar në përtyre të kësa shkolle, që sot shtrinë aktivitetin e tyre, intelektuar dhe qytetar, jo vërtëm në pëmu, por edhe me gjërë. Të dashëm si ulejës, me lejoni që t'ju urëk nga zemë për kontributin, punën dhe përqesin që bërë një shdo dit, për t'ju ndimuar zezëve që të rritën, edukon, arsimon dhe bërë njërës të vërtjet, duke mbjedhë në shpiritin e tyre respekt, dashuri dhe virtytet larta njërzorë. Ndërsa, për ju të dashën nxënës, urojnë që të keni shëndet dhe mbarësi, të mërë një same shumë dije për një të arënë me të ndryshme, për vete, familjen, për vendin që ne se tjeni një vlerë shtuar për shëqërinë. Andaj, konsideroj që obligimi ju, qoftë në aspekti institucional, por edhe qytetarë, është që të ofrojnë mundësi më të mira edukimi dhe arsimimi për gjeneratat të tashme dhe të arshme. Sepse, për të ndërtuar të armën, duhet shmuar të kaluarën dhe investuar në të tashmën. E kjo patyshim që na obligon neve që t'jemi më të vendosur,
me të përkushtuar dhe me të bashkohen e këtë drejtim. Kështu që, ju uroj përzemërsisht edhe një herë që të festoni me krenari dhe shumë botë. Urime! Faleminderit. Faleminderit zotë gjetor. Tani ftojmë për një fjalë rasti zotrinën Hja Tajrovski, përfaqësues nga komuniteti Joshimica. Najpije bih želio da selamu alejkum pošaljete. Najpije bih želio da pozdravim sve zvaničnike, a posebno šehidsku porodicu Sulejmani. Nadalje želim da se obratim djeci, odnosno omladini, iz razloga što su oni, danas je ovo na neki način njihov dan i oni su, jer malo trebamo posvetiti pažnju njima. Draga djeco, igrajte se, uživajte u svojoj mladosti, u svakodnevnom životu. Međutim, nemojte zaboraviti da trebate učiti, jer budućnost je na vama, na omladini. Dalje, želim bih da kažem da nastavnici imaju obavezu da ovu omladinu na najbolji način usmjeravaju, da budu što bolji ljudi, što bolja djeca, roditelji i naravno kao učenici da budu što bolje obrazovani i usmjereni u pozitivnom pravcu. Za sam kraj želim da kažem da nastavnici koji sve to rade imaće posebne zasluge svakako u tom odgojnom smislu, međutim na političarima je ono ključno i možda najvažnije da stvore novo radno mjesta, da rade na otvaranju novih radnih mjesta i da napokon ova djeca koja budu završavala školu, koja se budu školovala, da ostanu ovdje, da se ovdje zapošljavaju, a da nam se ne rasipaju širom Kosova i širom Europe i svijeta. Za sam kraj želim još jednom da čestitam dan škole sa U Rime i Hajde Bilo. Faleminderit zotrinë, për ta bërë sa më madhështore dhe më festive këtë ditë, nxënësit e shkollës tonë kanë përgatitur një program kulturo-artistik. Feta Sulejmani, amanet moj nar, fëmijët për t'i la, se s'mundën Kosovën me i nam më shta. Këto fjalli foni, a i që trimni bëni, dëshmori Kosovës, Feta Sulejmani. Pes plumë bachkaun, a i në qokë si treti, martirja dheun, në koshare mbeti. Së bashku me visnikur, mbeti në koshare, ku e fitoj luftër, ushtria shkrijimtare. A tu rafë i tahu, në shmorë për e ri, ka qaku i ti, so ne gëzojmë një ri. A maneti ti, një që në kanar, sa poshta ke njëtër, oj Kosovanar. A maneti e më të mi, të për e një shkrijimtar, dhe sa të vjen një ria plot, më sa vjen asë barbar. Të ketë Kosova, plot kushtar. Luftatari Feta Sulejmani, atëherë kur shtatruan vendin, atëherë kur po flisni njerëzit, atëherë kur Kosovën flak apo ka plonte, Feta u doli vendin që ta mbronte. Mori pushka në dorë, veshin rrobat e ushtarit, nuk mendoi fare për rinin, shkoi vajetën e ushtarit, shkoi vajetën e shqiptarit. Uri si shpirti mirë, këtu në mes shajnës, ku shkoj famos me harmoni, po gjithmon me kurtoni. Feta u armiku ti doni pal, në luftën e pusharës ishte i par, kur plumbi e boditi, e sërbi ma kuar, e prapa për titi. Trima si feta u, nuk harmoj ne, ne gjithmon do t'i vaj në men, do t'i vaj në men, e s'do t'i haroj, për ne s'kam debur, për ende jetoj. Thank you.
Ani. Maja Malit se qungja, dragashi se qukam, me flamurin e liris, ishte faqe e natis. Me Krishtonja një emblem, u që këja e më një vërtet, në këtë datën 27 aprilit, kujtëm natin e fetatrimit. Në petjes lartë të lartë, atje në përmendore, në malit e shavit, trimi që ndramprore. Kosovë, moj tok albrore, dërsheku shumë luftove, djemë me të mirë të durove. Dadanin, darbërin dhe robe, është shqiptari shumë i fort, e robërin se duron dos, është trimi nga dragashi, hekur e shpak, lapdia dëshmorit me emrin fetar. Këndo ose këtis pak lirë, bëhu i kërë si unë, më të bari një natë. Këndo diri sa të valzojnë yjet rëtë djelit. Si fëmijet rëtë zjarët në tokë, e pastaj të gjonë shtimën pa fjallë në botë. Ljarë të të mbesin kodra duar dhatë, e gurë bre krukve në mendime qarë. Këndo diri sa të përcasësh si kripa në flakë, vajto për të duash. Kosave të egras do të mund të ikë shkurë, kur shmendën kohërat në furtunë. Bari ma të regojë ëndrën e vetë, se majat më të larta e hëngrën qjeli në zjartë. E shteku i rezëve kërkan vetën në bregë, e bregu bregun pas bregut në bregë. I bukur është vetëm zogu në fluturim, që me puhi në krahëve të reshë, këndo ose vdis pak lirë. Thank you.
pse. E tash o nën, o tuk i lirë e lar me gjak. A të dhe i dhe u ti, më dhem zemra, sa hirë që përmen të theu. Ah, pram vi. Unë e mira shkoj Gjermani, e kam burin si zotnin.
Hajde gru, mos tani, e kom benzin që në Gjermanin. Sa hati ala po ec, ju vëju ka ardh vakti me vdek. Hajde bre bop, ju je komen me veti mere edhe nonën. Ju kini me vdek, o un ka mërnu, gjdo dit e vori, ko marrë mu vizitu. E moj ku nata, që kam mu fanë, këta dy për loga, po na po durmi male për kom. Haj pre Gjermank sa e në kom, ma qini gotuj me jertom. Haj pre nëm, që pi vet, ma qit edhe mu ta pi me rezet. Qyshu bo dy njoja, nu se veco dit se s'po mund është mju ba. A bre gru, qka me ba, ka të shejton a shpina kanar. Pyti djem të tu, apo thonj që ashtu. Djem të mi, lypin o vlogi, se qfar nu se më kam pru shpi. Nu se me ju karije me së ndu shpi, e bjeri dhe zani s'dojnë me ju mi. Djem të ju i s'ju pa informat, ma mi pju den, mingu grat. A bre gru, qka i shekon, veç bedon shpi po na bon. Po bre ba, mire ki, se kjo nana po ljub kaci. Un kaci, nuk e ha, qo ja nana stone bonja si durat. A brinon, qka me të thon, edhe boba një dit ka me të thon. Qy moj nan, po t'vini rakepe hudër. Ma mirë me marrë të rakepe hudër, se sa me pas nu se kudër. O ba, po qy qan, po t'jeni rakom. Ma mirë me marrë të rakom, se me pas nu se vesh për jërdom. Oj nuse, frizura të prisht, qka je të prit, shoqet e tua, më te kam shio borin, e ti hal aroma? E ti nam, qka je të prit, kreqet e ti tua në për bandera, e ti djem të ma qanë tryt. Moj kunata, ju ja u leqë, ju pata, të na pira ti konri, mos mi pas që ta vjeri, moj kunata, moj kunata, ju pata, do na fi.
șmanietă, mășoniată cunță, în dușlită bat, n-aine tașul, pușândesc mama, vă hurână hot, vă sitlă dumneavoastră, mai furță bubu, îl vădea liut, răpsă cătlită, voi șumă psi, zâncele zori, vizcă s-o zli, deși zutile, egipta neus, și te ciută litros, dumneavoastră mându, vrea frumătă fran, că sunt șum litră, ajungi știu la zeva, mai te am o festă. Është kohë e fukara lëkut, mësuese. Oli,
Sonic, ce faci tu pe ea? Ti oli, nëse edhe një lirë fërili dhe një lëngë të nxerë, ato të shkrijet apo jo? Jo, mësusa, sepse në qëmëse muzikoj, për të shri, ju kur në të atë që rëmit? Oli, cilët janë ato ditë më të vogla të vitit? Ato ditë që nuk kërmi mësi, mësusa. Po pse? Sepse i këtë ditë ku ashtë me shmit. Po ti, Benja, e këtë naqë me mësusa në re? Po ta shumë mësusa, sepse duke që shmit janë më gjerat dhe gjithmonë e me në fundit. Atëherë të regu se cila është asa më vjetër në bot. Cila është asa më vjetër në bot? Në bot, po. Mësuse, dyja. Dyja, okej, okay, pra në tregu. Zebra dhe panda. Po pse më rënë zebra dhe panda? Qysh me pse? Jam marrë në zi, pa ngjyroj mësuse. Kafshet e tjera janë me ngjyra. Mjaft. Petri, qka është zebra? Është kali veshur me fanja të juventusit mësuese. Po qka është delja pra? Është kali vizatuar keq mësuese. Po pse më rënë s'poj kap libra dhe të mëson diqka? Po pse me kap kur të kap ka janë mësuese? O sa ke folur sot të mësuese dhe të mësim online s'ke folur ka shumë. Më kishte marrë mali, se mësim online nik të interneti dhe me tisha pa folur fare. Mësuese, sa vite provoje punë keni? 30 vite. Po sa vjeqeni? 25 vjeqare. Po si ka mundësi që të kesh 30 vite provoj punë e të kesh 25 vite jetë? Sepse kam punuar edhe jashtë orarit, gjatë vikendeve. Mësuese, a po të një pyetje? Fol, Oli. A po me shku për nevoj me pidur? E të mërë jashtë, edhe nisër me sjell babi në shkollë. Po shkër pa i ka babi kur të tyra vitën babi? Mësuese, natën e mirë. Natën e mirë në pik të ditës, a? Dita në mirë! Thank you.
gëzoni, e gëzoni bashk me me. Sot ardhë dhe i lasht i shqipëve feston. Thank you.